Yllë një ka teorinë e ti që në përmjet frutave dhe perimeve, shuan gjithë etjen e ti për ujë pas një pik ujë. Deri këtu... Yllë, se të duket fillimisht 5-6 litra? A të duken shumë, sepse shpe... Duken shumë, në fakt. Ka pas rasti që ka pas dhe pteke, nga umbi elektrolitve, nga sasi e madhe ujët, në raste konkrete. Po të arishtë dherë të 9 litra mund të umbësh jetën. Qo se pi ujë shumë. Me sa? 9 litra ka vdekur njerëzit. Me 9 litra ujë. Nuk të dhe që elektrolitet komplet edhe fillon mundet. Ka marrë në bidoz ujë, bje? Bidoz ujë, po. Se e të elmus ujë, në qo se është në doza të e kaluar. Por unë të sugjerojë disha tjetër. Nuk është zgjidhja ujë. Ujë është një mjet për të kompensuar ato aktivitetin në trup, të organizmet. Zgjidhja është ndrimi strukturës të ushqyerit, me një fjalë. Çdo njeri që bën palestër, çdo njeri që ka jeton temperaturat të larta, duhet të kufizoj ushqimet proteinike dhe të shtoj ushqimet karbohidrate nga frutat dhe shumë pak perimet. Qofse merë fruta në sasi të konsiderueshme, nga mëngjesi deri në darkë, dhe nevoja për ujë bie në mënyrë të plotë. Përveç saj dhe eviton edhe ndjesinë e vapës ose djersën që... Pra, asë nuk ndjersit një person i cili konsumon fruta dhe perime dhe jo ujë, pra i zëvendëson lëngjet në përmit fruta dhe perimeve. Fruta, kërësisht, gjithmonë fruta të ëmbla, qofse fruta të janë të tharta, shumë kumblat ose i disha tjetër, mund të kesh pak djersë. Qofse konsumon fruta shumë të ëmbla, nuk të djersë. Perime që konsumon, mund të kesh pak djersë prapë. O, Ylli, ka shumë njerëz që kur hajnë një fruta apo një perime, e kanë shumë nevojshme për të konsumuar ujë pas. Sepse ata janë frutën ose perimen basë ushqimit, basë i ushqenë, janë dhe i frutë si snek. Qo se fruta ushqenë, konsumohet në stomak bosh, nuk e shansit kërkosh ujnë basë një shalqini, ose në basë një pjepri, ose në basë një rushë, ose në basë disha e tjetër. Pra hanë frutin, thua më përpara? Jo më përpara, pa, vetëm frutin, edhe nuk ka tjetër gjë. Qo se do ashtë ushqim, që sa njerëzë zakonisht, supë, salatë edhe mishë, detyrimisht edhe po të arsh një frut mbrapa do pish ujë, sepse trupi është ngopur me acide dhe do të detyrimisht i shuhen ta. Ose më saktë ushqime duhet zbërthehen në organizëm, dhe që zbërthehen në organizëm kërkojnë kanë nevojnë e ujit. Janë ushqime të përbërë që duhet zbërthehen. Aktualisht, me qëfar i duke shuar etjen të ndën, me qa frutash? Unë nuk kam etje asë njerë. Kërkesin e organizmit për lëngje, për ujë atëherë, kam nevojë se s'kam etje realisht. Tani kur thua s'kam etje, ti kur ke etje sepse ha një frut, pra nuk pi ujë, po ha një frut. Jo, kur ndje uri, jo etje. Si, nuk e ke fare ndjesin e etjes ti? Jo, fare. Fare, kam disa vjetë që e përdorë të punë me sukses plot. S'ke fare fare etje? Fare, fare etje dhe në dyta kam urinim plot, nuk është e kam probleme në dehidratim e fjellë. Po atëherë, nëse ti nuk ke etje, pse... Pra, vetë vetë ju, ti nuk është se ke nevoj të maresh ujnë apo lëngjë që ka një frutë, sepse të së të nevojiten. Jo, ato nevojiten lëngjët, pa tjetër, frutë. Pa ti konsumon me zorë në thojza, po jo se trupi jo të kërkon. Jo me zorë, i konsumoj së ku ma ha, e të ushim, jo se konsumoj me zorë. Pra, ti vetëm ke uri, nuk e etje. Kur kam djesin e uris, do të konsumoj një frutë. E kuptoj. Po se mi pjepri është me i mirin të rase, shalqini. Edhe rushe dhe fiku. Po si ka mundi që të shfshirë ndjesia për të pasur eti? Si kurse se ti ke uri? Në që përse më konsumoj një ushim me tri, po si konsumoj një zakonisht njëzit, detyrimisht do më kërkullet dhe mua trupi të konsumoj uj. Detyrimisht. Mirë, trupi nuk të jep të shenja për të hidratuar herë pas herë? Po jo, pra jam hidratuar komplet, nuk është të kam probleme me të punë. Apo ti e merë masën të ndë të hidratimi dhe trupi nuk tje pas në loj shenje, sepse je pre Për shumë, në që ose unë dalë në vapë, që unë dalë në drejtë në përgjësinë në vapë, që bëjë ato nevojët e punës,